Të dhënat zyrtare tregojnë se sistemi bankar është përballur në gjysmën e parë të vitit me një fenomen të pazakont. Sipas Bankës së Shqipërisë, depozitat në valutë të individëve ranë nga 343.8 miliard lek që ishin në tetor të 2012-ës në 327.7 miliard lek në fund të qershorit të këtij viti. Rënja është mbi 160 milion dollar dhe ka ndodhur në vetëm një grup depozitash, ato të individëve në valutë. Llojet e tjera të depozitave kanë vazhduar të rriten. Në 10 vitet e fundit, Shqipëria është përballur vetëm një herë me një situatë të tillë. Në fund të vitit 2008, kur depozitat e individëve në valutë ranë brenda pak muajsh me rreth 300 milion dollar, por në atë kohë shkaku ishte paniku i përhapur nga kriza financiare që nxiti individët të tërhiqnin kursimet e tyre, ndërsa këtë herë arsyet duken të tjera. Ekspertët e sistemit bankar thonë për Top Channel se paratë të rrequra nuk janë përdorur në tregun e brendshëm. Sipas tyre, kjo do të kishte bërë presion mbi kursin e këmbimit, duke dobësuar euron, çka nuk ka ndodhur. Në këto kushte, dyshimet më të mëdha janë se paratë kanë dalë jashtë shtetit. Shifra tregojnë se bëhet fjalë për të rreqje prej 20 milion dollarësh në muaj dhe periudha është ajo e muajve të fundit përpara zgjedhjeve. Jo zyrtarisht, nga vet bankat kanë dalë informacione se lëvizjet janë kryer nga depozitues të mëdhenj. Në NZ madje është folur edhe për zyrtar të pushtetit që të pasigurt për rezultatin e zgjedhjeve kanë nxituar të fshehin kursimet e tyre jashtë. Por a është ky rasti dhe a janë këto para me preardhje nga aktivitetet jashtëligjshme? Dyshimet janë të forta. Transferimi parave që vijnë nga burime informale nuk është një fenomen i panjohur për Shqipërinë. Para pak kohësh, një organizatë me qendër në Washington publikoi një raport që tregonte se në 5 vite nga 2006 në 2010, elita e korruptuar ka nxjerr nga rreth 1.3 miliard dollar para të pista me preardhje nga krimi, korrupsioni dhe evazioni fiskal.